ish ministri i mbrojtjes i Serbisë, themeluesi i Këshillit për Politika Strategjike Dragan Šutanovac, ka vlerësuar se është në interes të autoriteteve të Prishtinës që do eskalojnë konfliktin dhe se nuk është çudi që ata po përpiqen të na mbushin mendjen se ka armë në veri Kosovës për konfiskimin e të cilave së fundi ka folur edhe ministri i Brendshëm i Kosovës Xhelal Zveçla. Ai kujtoi se sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg i tha presidentes Kosovës Vjosa Osmani se sipas marrëveshjes së vitit 2013, forcat e sigurisë Kosovës nuk kanë të drejtë të hyjnë në veri pa marrëveshje me KFOR-in dhe ka kërkuar që policia të koordinojë veprimet në këtë mision. Ai theksoi se Perëndimi e di që Kurti ka planifikuar të ndërtojë baza policore në veri të Kosovës me qëllim që ato më vonë të shndërrohen në baza ushtarake dhe që do të jenë faktor destabilizimi për gjithë rajonin.